Përfaqësuesit e organizatave ndërkombëtare në Tiranë shprehen përsëri sot shqetësimin e tyre se projekt ligjet e reja të qeverisë, ashtu quajturat paketa antishpifje, mund të kufizojnë lirinë e medias shqiptare. Ato i bën këto komente në një seancë dëgjimore në parlament para komisionit të medias. One of these is giving AMAS very, very clear decisions, and I think AMA agrees, and it would be also for OSPE mendon se autoriteti medjave audiovizive AMA ka shumë kompetenca të gjera për dënimin e medjave, tha përfaqësuesja e zyrës medias në OSPE Irina Radu. Po ashtu tha ajo dhe për masat e gjobave ndaj gazetarëve dhe medjave janë të larta, ndërsa duhet ndarë qartë edhe se çfarë janë kritikat politike dhe çfarë janë shpifjet. Përfaqësuesja e BE sugjeroi që shumica socialiste të mos nxitohet për ta kaluar paketën ligjore para fundit vitit, por të diskutojë më gjatë dhe të adoptojë rekomandimet e gjitha palëve, duke pasur si bazë parimin e vetrregullimit të medjave. The Commission still recommends approaches that are less severe, in particular based on the self-regulation. Komisioni Evropian ende rekomandon qasje më pak të ashpra ndaj medias dhe të bazuara te vetrregullimi, tha zvendës drejtuesja e delegacionit të Bashkimit Evropian. Në të tre projektet që janë ndryshuar deri tani, ne jemi shprehur se duhet ketë përputhshmëri të plot me standardet e kërkesat evropiane për lirin e medias, tha ajo. Ndërsa përfaqësuesja e Këshillit të Evropës tha se projekt ligjet në diskutim nuk janë në përputhje me standardet dhe praktikat e Këshillit të Evropës. It is recommended that the lawmakers abandon this set of proposals and begin a new strategy for improving the quality of journalism both online and offline. Këshilli i Evropës rekomandon që ligjvënësit shqiptar të lënë më njëan këto propozime dhe të nisin nga e para hartimin e një strategjie të re për përmirësimin e cilësisë së gazetarisë online dhe offline, tha zonja Bujari e Këshillit të Evropës. Organizata ndërkombëtare këmbgulën që shumica socialiste të mos i miratoi paketën antishpifje pa përfshirë rekomandimet e tyre, rekomandimet e medias, të shoqërisë civile dhe grupeve të interesit. Projekt ndryshimet ligjore u diskutuan sot në tre komisione parlamentare një herësh dhe përfaqësuesi ndërkombëtar shprehen befasinë e tyre që kur diskutimi sapo nisi, drejtuesit e socialistëve dhe të qeverisë kanë deklaruar se ato do të kalojnë në parlament pas 10 ditësh. Për zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.